ishte me të vërtet një goditje fantastike nga Errando Karapeci. Ka quar një prellë, ndërkohë, ja dhe e goditje tjetër, prellë, dhe një vezare, ka qënuar Tirana, një vezare dhe rëmi, shpëton topi nga Albanoxha, dhe një spaga. Ka pas probleme, nuk e qërë shumë sigur, edhe e pas dhe gjutin e Karapeci në distanta si që i pregatitur. Festë, kam i bërë një përë në Shërbinjer golin, Shërbinjer goditje dhe Sefës, ka goditur Sefa, e ka shpëtuar topi në duar portierit Oxha, Shërbinjer Sefën, dhe aty ka shënuar Elis Paga. E mi krimi shumë të gjatë në skuadrat tjera të kampionatit shqiptar. Topi gjatë, Racic, tjetër top, i rrezikshëm, shtyllë dhe gol, qojmë. Ja ta shojmë për mami, që fa ka ndodhë? Racic ka pasuar në Kvasniu një arkimi topin nga në ti, është përpjekur topin ka këtë të shtyllë dhe shko. Në që nuk ka të shqip të topin ka kaluar një fatale. Edhe njerë, pak u njësia e mbrojtjes e Tiranës e përpjekur Pulku, kapiteni, ta nërdoj topin me kokë, por masa i, as pagaj, nuk ka të mundur të ndërkohë Kosta, më falë që ndërpresë Lorenzo Emini kërkon që dhe lojtarët të afrohen tek pankina dhe derisa të largohet flagadanet përshëllën në sërisht Lorenzo Emini dhe kërkon që lojtarët të afrohen tek pankina Sonës, nga Masregaj topi lartë dhe kon 2-1 shëron Masregaj Fide që Partizani mund të jelit e Tiranës. Nuk ishtë asë i loj. Qikoni portierin. Si në fazën ne kaluar, portieri e merë qafë Tiranë. Minuta 83. Pozicioni i portierit ka qenë i ka buar. Ja dhe taku, një tomë në zonë! Dhe 2-2! Para zonë Tiranë! Para zonë Pagaj! Taku! Nuk ka tifosë të ty e skuadrën, si në personalitet e futbolit. Ashtu edhe presidentët. Kartoni verë për Leqipin. Kartoni verë për Leqipin nga Jemini. Kartoni verë për kapitin Leqipin. Ja dhe një koli i Bagajt.